Sot në gjithë vendin, bizotroni nxehti përvlues me temperatura që arrin deri në 40 gradë Celsius. Ministria e Shëndetësisë, Instituti i Shëndetit Publik dhe Drejtoria për Çështje Hidrometeorologjike ka njoftuar temperatura ekstreme, ku do të ketë deri më 23 qershor 2024. Qytetarët duhet të tregojnë jashtëzakonisht të kujdesshëm për të mbrojtur shëndetin e tyre. Madje, Ministria e Shëndetësisë ka dalë me rekomandime. Gratë shtatzënë dhe persona mbi moshën 60 vjeç janë liruar nga detyrimet e punës për të mbrojtur shëndetin e tyre. Masat në ambientet të kujdesit për fëmijët. Në kopshte, nuk duhet të kryhet aktivitet fizik dhe fëmijët nuk duhet të dalin jashtë nga ora 11 deri në orën 17 për të shmangur ekspozimin ndaj diellit në orët me rrezatim të lartë. Ndim nga njësitë e veqeverisjes lokale, kryqi kuq dhe qendrat për punë sociale do të ofrojnë ndim specifike për personat e vetmuar, të moshuar, të pafuqishëm dhe të pastren në rajonet e prekura nga vale e nxehtit, të garantohet siguri nga punëdhënësi në vendin e punës. Nga enti për punë hidrometeorologjike, thonë se të dielën pas dite, priten rreshje shiu dhe bubullima. Kjo masë ajrore e nxehtë vjen nga pjesët veriore afrikane, nuk është e pazakontë. Mendoj se në stinën e verës kemi kështu val të nxehti që vjen nga Afrika dhe si rezultat të rritje të temperaturave, që sigurisht nuk na bajnë të ndjehemi shumë rehat. Këto kushte atmosferike do të zgjasin deri në fund të javës, të dielët në orën e pasdites pritet rreshje shiu me bubullima dhe si rezultat pritet ulje temperaturave. Megjithatë, nxehti do të jetë edhe në fillim të javës ardhshme, thon nga enti për punë hidrometeorologjike. Mjekët rekomandojnë që qytetarët të duhet patjetër të mbajnë me vete shishe me ujë, të vishin me rroba më të lehta, të mbahen me kapele, të mbajnë kapele kundër diellit dhe është shumë e rëndësishme që të konsumohet ushqim sa më i lehtë. Duhet të tregojnë kujdes në konsumimin e alkoolit dhe kafes, sepse të gjitha këto e mundojnë organizmin.